Si e shpjegon heshtjen e PS-s në çdo panel mediatik? Po lëre PS-n nëpër panel, nuk kanë çfarë të thojnë. Nuk kanë çfarë të thojnë. Kaq. Pra nuk i ka prekur protesta juaj. Ore dhe nuk kanë çfarë të thojnë, janë shpatuar pas murit, më besoni, nuk ka rrugë tjetër, është për të mirën e Shqipërisë, është bon sens. Kur diçka nuk është për PD-n as për PS-n, por është për Shqipërinë, duhet bërë. Mund të jetë edhe kjo që se janë të shqetësuar nga ju fare. Mund të jetë edhe ky opsion. Lëritan me një fjali dhe këtë, lutem, vetëm një fjali. Më fal që drejtohem kështu drejt për drejt të doma. Vetëm shumë shkurt. Spari e kam një çik jo aq shkurt, se kam dy tre gjëra, po e kuptoj. Spari ajo që më vjen keq te ju ose e shoh si defekt është që megjithëse keni një dramën përball dhe sulmoni fort e dramën, nuk harroni sulmoni dhe njëri tjetrin. Folje për Lulbashën, për tradhitë e tjera të tjera. Jo, ishte një përgjigje jo, fitim sekti. Jo, nuk e thjesht vetëm ti. Lulbashën po ti e shkot bomën. E kemi në çdo ashtu. Di, jo, e di. Së dyti. Çështi. Nëse ti ti di futesh si duhesh, po unë citove ti me gjithmonë Nika Kryemavin apo jo? Po citova jo si tradhtar apo si luftëtar patriot shqiptar. Si futen në bisedë. Si politikan që ka dëgjuar për të ndihmuar. Jo, jo, se kam bërë shkuar. Pastaj kanë dëgjuar në shumë dobolina. Së dyti. Çështja e empatisë, pa diskutim. Besoj, a nuk e di a dini, si u fut kjo neni për qeveri teknike në kushtetutën e Maqedonisë? Për një vrasjeje të vetme që bëri policia Maqedone dhe që populli u ngrit në këmbë, pra krijoi empati një vrasje. Keni pasur shumë raste. Nuk është kjo vërteta. Nëse më dole përgjinë, marrveshjen e përgjinës, po pra po. Marrveshjen e përgjinës u bë U bë marrëveshje për Gjinos. Metamorfoza duhet mjafton për si në Maqedoni për qeveritë. Jo vetëm me metamorfoza. Ke onkologjiku që krijoi empati. Ke Dibra, rasti duhet për Gjinë që vran nga policia. Progradec. Asnjë nga këto nuk ka kar për opozita që ka probleme etnike, është më akin, ku duhet çfarë do të thotë? Që do thotë qeveria Rama është se Juve antikontarë në Maqedoni. Në qoftë se Juve si parti sillni në Tiranë dhe mbani për 2 javë 150-200.000 protestus, vetëm trinë. Ti sjeni nga Gjermania? Jo, jo, në Shqipërinë, Shqipërinë. Tiranë, protestusit ka ligur. A keni 500.000 vota? I ka larguar qeveria protestusit. A keni 500.000 vota? Ju keni të drejtë. Në qoftë se si e ka opozita, ju keni të drejtë. Jo, në rritan, një sekond, vëri pikë fjalisë, lutem. Unë popull opozitar. Një sekond. E kam të merr që 25-ën kurt. Ja, një sekond. Nëse sillin 500.000 qytetarë në Tiranë dhe të rrinë qeveria, jo 500.000, thash, në qoftë se 100.000 sa vota keni marrë në Tiranë? Apo jo, keni marrë me mira, në qofë se kryoni këtë empati, se të gjitha ato që deklaroni janë të sakta fare, denoncimi, korupcionit, qeveri, gjithë shka që të të gjitha. Po e ka kryuar këtë empati, që jo vetëm a i personi që ishte problemi i pensionit, ose si nëzirte, po edhe të tjerë. Jo, a kemë nësirë që shqitë lutëm.